Mi mbrëma do t'jemi së bashku në takimin me informacionin këtu në Euronews Albania. Autoriteti dosjeve për gënjeshtron pretendimet se personi me inicialet IM në dosjen e sigurimit nuk është Ilir Meta, kërkon miratimin e ligjit për verifikimin e zyrtarëve. Në tregun vendas qarkullojnë lodra të rrezikshme për fëmijët, inspektorati shtetëror këshillon qytetarët se si të dallojnë produktet që janë sipas standardeve europiane. Për Ballkanin Perëndimor nuk mund të ketë një datë përfundimtare për antarësimin për shkak të problemeve të brendshme, por ekspertët nuk shohin vullnet të ri politik në Europë. Kompania aerore gjermane Lufthansa ka anuluar rreth 1000 fluturime pasi punonjësit kanë hyrë në grevë një ditore për shkak të kushteve të vështira të punës. Ilir Meta reagoi ndaj akuzave se ka qenë pjesë e sigurimit të shtetit. Në një konferencë me gazetarët, ai e cilësoi këtë çështje si tentativë për të devijuar diskutimin publik dhe sfidoi autoritetin e dosjeve që do të publikojë çdo dokument që zotëron. Akuzave se ka qenë pjesë e sigurimit të shtetit, Ilir Meta ju përgjigj me sfidë për autoritetin e dosjeve. Kush e ka ndaluar dhe kush e ndalon këtë autoritet që sot të bëjë publike? Se sa IM kanë qenë në fakultetin e ekonomisë, se sa IM kanë qenë në klasën ku kam qenë unë, se kush ka qenë në rast se ka qenë bashkëpunëtori i sigurimit të shtetit, ata e dinë shumë mirë. Unë në atë kohë kam qenë vetëm sekretar i rinisë së fakultetit të ekonomisë. Unë njof një 40-50 Ilir Metaj, që njof unë. Ju e dini që njëri është edhe deputet dhe që s'besoj se ka qenë apo jo. Në klasën time kemi qenë dy Ilir Metaj. Në reagimin e tij, Meta nuk i kurseu akuzat ndaj kryeparlamentares Lindita Nikolla dhe Kuvendit, duke folur për falsifikim të dokumenteve. Qen ka shqetësuar se paska ardhur në mënyrë elektronike dhe anonime një letër atje dhe këta me vrap edhe urgjencë madhe. Po cili parlament që ka shqetësuar për këtë çështje? Është pikrisht ky parlament. Të dashur qytetar të Shqipërisë, motra dhe vëllezër, që falsifikoi edhe firmën e kryetarit të parlamentit në një moment shumë të rëndësishëm të shtetit shqiptar, kur parlamenti i vjetër dhe parlamenti i ri vazhdonte gjyqin në gjykatën më të rëndësishme kushtetuese kundër presidentit të Republikës, proces që ndodhte për herë të parë. Përfshirjen e tij si bashkëpunëtor të ish-sigurimit Ilir Meta e cilësoi si një tentativë të majorancës për të devijuar debatin nga çështja e inceneratorëve dhe për të dëmtuar aksionin politik që ka paralajmëruar Partia e Lirisë. Autoriteti për informimin mbi dokumentet e ish-sigurimit të shtetit ka reaguar për deklaratat e Partisë së Lirisë që pretendon se personi me inicialet IM në dosjen e sigurimit nuk është Ilir Meta. Në një deklaratë për mediat, autoriteti përgënjeshtron lajme që referojnë vendime dhe dosje të shtetasve të ndryshëm, pjesë e punës së përditshme të publikuara rregullisht në faqen zyrtare. Autoriteti nuk ndikohet në ushtrimin e veprimtarisë së tij për informim dhe vion punën, bazuar në ligjshmëri, transparencë, mbrojtje të së drejtës për jetën private dhe të dhënave personale, mbrojtje të dhënave që përbëjnë informacion të klasifikuar dhe bashkëpunim mes institucioneve shtetërore. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha thotë se akuzat ndaj Ilir Metës si bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit bazohen mbi dokumente të falsifikuara. Në një reagim në rrjetet sociale, Berisha shpreh se ish-presidenti Metaj është nënshkruar nga viti 1996 verifikimit periodik si kandidat opozite dhe majorance për deputet në Parlamentin e Shqipërisë, nga e cili në të gjitha rastet ai ka rezultuar pas një lidhje me policinë sekrete. Ndërkohë, sekretari organizativ i Partisë së Lirisë Endrit Brahim Lari shpjegoi në intervistën e mbrëmjes në Euronews Albania se cili është qëllimi i ndryshimit të emrit Televizie Socialiste për Integrim dhe se ku ndryshojnë nga njëra tjetra. U gjykua e arsyeshme që misioni i LSI-s kishte përfunduar. Kishte përfunduar për shkak të zhvillimit që kishte pasur në 17 vite dhe tani lindë nevojë krijim e një force tjetër, me një filozofi tjetër, me një filozofi më të gjërë se lëvizja së Lirisë për Integrim, pra jo thjesht një lëvizje, po një parti e mirëfillt e cila kishte, do të kapte një fash më të gjërë të shoqërisë për një arsye, sepse sot Shqipëria është në rrezik. Sot Shqipëria është në, ka probleme të jashtëzakonshme, ka probleme me shpopullimin, me largimin e të rinjve, ka probleme me mungesën e vendeve të punës, me pagat
e ulta, çmimet e larta, kosto e larte jetesës, mos funksionimi shtetit të së drejtës, mos respektimi ligjeve dhe kushtetutës, cenimi suverenitetit të vendit nga qeveria Ramës dhe e rilindjes, korrupsioni galopant në çdo cep të administratës që u liqet drejt për drejt nga Edi Rama, çështja e incineratorëve e tregon qartë çfarë ka ndodhur. Pra është një grup i strukturuar kriminal që drejtohet nga Edi Rama dhe Leon Velia. Pra, pikërisht kjo gamë gjërë, këto probleme që sot ndjeshin shqiptarët kërkojnë një forcë politike e cila garanton gjithë përfshirjen me një bazë shumë të gjerë. Misioni i LSI-s përfundoi. Përfundoi misioni i lëvizje për çështjet integruese. Thelbi kësaj ka qenë integrimi. Misioni tani më shumë i madh se një lëvizje, është misioni i një partie të vërtet që mbështetet pikërisht këto parime që unë sapo ju thash. Sot misioni i partisë Liris është misioni i referendumit. Të aplikohet referendumi. Goditja e korrupsionit. Sovraniteti i vendit. Forcimi i identitetit kombëtar. Sepse sot janë në përkëmbur për shkak të defaktorizimit të Shqipërisë në arenën ndërkombëtare, por edhe në rajon, për shkak të lojës së pista që bën kryeministri, për llogaritë të interesave antikombëtare që synojnë drejt për drejt interesin e Shqipërisë. Ndaj është e nevojshme një forcë tillë e cila shkojë drejt për drejt tek qytetarët. Ndërkohë, deputeti i Partisë Demokratike dhe ish kreu i Bashkisë Kambës Xhelal Mziu është paraqitur në SPAK. Kryetari aktual i Bashkisë Kambës Rakip Suli e ka kallëzuar për shpërdorim detyre lidhur me disa leje ndërtimi në zonën e Kambës. Mziu sqaron se Suli është i tmerruar nga zgjedhjet e ardhshme vendore. Ish kryetari i Bashkisë Kambës Xhelal Mziu qëndroi rreth 3 orë në SPAK, ku u pyet nga prokurorët në lidhje me një kallëzim të bërë nga pasardhësi i tij. Rakip Suli akuzon për shpërdorim detyre lidhur me disa leje ndërtimi në zonën e Kambës. Sipas drejtuesit të Bashkisë Kambës, Mziu ka favorizuar ndërtuesit, të cilët kanë pasur detyrim për të kaluar 3% të sipërfaqes së ndërtimit funksionale për banesa sociale në favor të bashkisë. Ligji urbanistikës parashikon që për lejet e ndërtimit me sipërfaqe 2000 m2 t'i kalohet 3% të sipërfaqes së bashkisë. Në përfundim të seancës së marrjes në pyetje, deputeti i Partisë Demokratike sqaroi se u pyet si deklarues dhe lëshoi këtë akuzë për Sulin. Meqense Suli në 2019 e mori mandatin e kryetarit të bashkisë pa vota, vetëm me 6%, dhe duke qenë në ankthin e zgjedhjeve të parakoshme, çdo dokument që i ka dalur përpara e ka paraqitur tek organet e SPAK. Çfarë i pyetën hetuesit e BKH-s sot? Besoj që për komente të tjera dhe për arsye hetimi që po bën nuk mund shprehem. Në kallëzim thuhet se ky veprim i ka sjellë një dëm për 22 milion lekësh bashkisë. Mziu ka dhënë sqarime edhe në lidhje me linjat e transportit urban të qytetarëve dhe licencimin e tyre. Edhe kjo procedurë e kallëzuar nga Rakip Suli. Kryetari i Bashkisë Vau të Des, Mark Babani, ka reaguar një ditë pas padisë në prokurorinë e Shkodrës për abuzime me ndarjen e subvencioneve të naftës. Ai hodhi poshtë akuzat duke theksuar se administrata e bashkisë nuk ka asnjë tagër vendimarrës në këtë proces. Ai tha se persona që janë ngritur në protest nuk janë fermer. Një ditë pas depozitimit të padisë nga fermerët kundër kryetarit të Bashkisë së Vau të Dejës dhe drejtoreshës së AZBR-s për abuzimet në ndarjen e subvencioneve të naftës, kanë reaguar publikisht të dy institucionet. Mark Babani, që drejton Bashkinë e Vau të Dejës, i mohoi akuzat. Ato që kanë bërë padinë din mirë që s'ka lidhje me bashkinë. Os janë fermer, këta janë hajduda, më fal. Os janë fermer. Nina ato djem, është që është janë topografi bashkisë. La është i dënum 5 vjet për mos punim në administratë ma. Babani e cilësoi fars që po nxitet nga ish kryetari i komunës së Bushatit Zef Hila. Fermert nuk janë ata 6-7 persona, se edhe ato djemë që kanë dalë aty dhe kanë firmosë, se kanë thanë që ky ka vjedhë naftën. Ato i kanë detyru dikush. Kush i ka detyru? Njaj që dënë më ullë, që a kanë këtë karikë dhe dënë më ullë prapë. Sqarim për pretendimin në fermerve se edhe AZBR-ja është pjesë e skemës për ndarjen e subvencioneve në mënyrë arbitrare, ka dhënë edhe kreu i sektorit të bujqësisë në Shkodër, Pierin Spathari. Disa nga pretenduesit për shkeljen në procesin e shpërndarjes së naftës janë përfitues vetë ata të skemës kombëtare të naftës. Nuk jam këtu për të mbrojtur Bashkinë e Vau të Dejës, as agjencinë e zhvillimit bujqësor dhe rural,
por për të mbrojt ekstensionistët e Arebit Shkodër dhe kontrollorët e dokumentacionit që po punojnë me orë të stërgjatura vetëm që nafta të shkojnë sa më shpejt tek fermeri. Mbi 50 fermer kanë protestuar prej javësh për mosmarrjen e subvencioneve të naftës në bashkinë Vautodejës. Një ditë më parë, ato depozituan në prokurorinë e Shkodrës pa dimë për dy drejtuesit e institucioneve të përfshira. Lodrat e fëmijëve mund të kthehen në rrezik për shëndetin e tyre nëse nuk janë brenda standardeve të sigurisë. Ditën e djeshme u bllokuan 2000 lodra të rrezikshme. Inspektorati Shtetëror i Mbikëqyrjes së Tregut bën thirrje për të treguar kujdes kur zgjidhen këto produkte. Markimi CE i sigurisë duhet të jetë i vendosur në mënyrë që të mos hiqet. Përpara se të blini lodra për fëmijët tuaj, duhet të tregoni të vëmendshëm dhe të shihni nëse kanë të shënuar markimin CE. Ky markim tregon se lodrat janë brenda standardeve të Bashkimit Evropian dhe nuk kanë përmbajtje të rrezikshme për fëmijët tuaj. Për të shmangur falsifikimet e mundshme, duhet të kujdesemi që markimi CE të jetë i vendosur në mënyrë të tillë që të mos hiqet nga paketimi me duar, ndërsa për masat të jenë jo më të vogla se 5 mm. Në tregun e lodrave, Inspektorati Shtetëror i Mbikëqyrjes së Tregut ka bllokuar rreth 2000 lodra fëmijësh. Vetëm nga kontrollet e ushtruara në kryeqytet janë bllokuar 21 artikuj të ndryshëm, kryesisht produkte ujore. Lodrat rezultuan se nuk e kishin markimin CE, duke pasur kështu risk potencial kimik për shkak të përmbajtjes së lëndëve të dëmshme, po ashtu këto produkte përbënin rrezik për mbytje, prerje apo dëmtim të fëmijëve. Të tilla produkte janë asgjësuar nga Inspektorati Shtetëror i Mbikëqyrjes së Tregut. Shikoni nëse kanë të shënuar markimin CE që tregon se është tjetër. Po patjetër që është. Jo, po saqërisht gjithmonë, por shumicën e herëve i kontrolloj. Nga që dhe fëmia është i vogël, normalisht duhet pasur kujdes. I shohim dhe pastaj ja blej. Te CE-s është Bashkimit Evropian, kështu që patjetër e shikoj. Tregtarët që ofrojnë lodra për fëmijë duhet po ashtu të garantojnë që çdo produkt të shoqërohet nga udhëzimet në gjuhën shqipe për përdorimin, si mosha dhe kufizimet, po ashtu çdo produkt të ketë të dhëna për mirëmbajtjen. Rrath të gjata makinash që presin për të hipur në traget vjen re çdo ditë në portin e Durrësit. Sipas të dhënave të marra nga autoriteti portual, deri në qershor numërohen 50.000 pasagjerë më shumë që kanë lëvizur krahasuar me vitin 2021. Porti i Durrësit është duke u përballur me një fluks të lartë pasagjerësh dhe mjetesh që hyjnë dhe dalin çdo ditë. Mbi 50.000 persona më shumë krahasuar me një vit më parë kanë hyrë në portin e Durrësit. Deri në qershor të këtij viti, përgjatë 6 mujorit të parë të vitit, tragetet në portin më të madh detar në vend kanë kryer 440 lundrime vajtje ardhje. Ato kanë transportuar 515.439 udhëtar dhe 23.378 kamion, mjete dhe trajlera. Kjo shifër reflekton një rritje me 12% krahasuar me janar qershorin e vitit të kaluar, ku transportuan 462.260 pasagjerë. Vetëm në qershorin e vitit që lan pas u përpunuan 36.468 udhëtar, përkundrejt 44.037 të tjerëve të përpunuar në qershor të këtij viti. Këtë fluks e reflektojnë edhe shifrat pozitive të këtij korriku. Sipas të dhënave nga autoriteti portual, vetëm fundjavën që lan pas janë përpunuar 12.755 pasagjerë, mes të cileve 10.176 kanë hyrë në vendin ton. Gjithashtu, janë përpunuar dhe 3.822 mjete, trajlera dhe kamion. Me qëllim përballimin e fluksit të lëvizjeve që aktualisht është i përqendruar në hyrje, autoriteti portual ka vënë në zbatim lundrimet dopjokors. Pra tragetet kryejnë lundrime vajtje ardhje brenda ditës nga porti i Durrësit në drejtim të porteve italiane. Muajt e verës kanë rritur fluksin e pasagjerëve dhe automjeteve që kalojnë në portin e Vlorës. Aktualisht kapaciteti i punonjësve është në maksimum, ndërkohë që tragetet kanë shpeshtuar udhëtimet si pasojë e rritjes së kërkesës. Korrikur i kthen fluksin në portin e Vlorës, jemi në shifrat e para pandemisë, pra të vitit 2019, tha për Euronews shefi i përpunimit të pasagjerëve në portin e Vlorës. Gjithmonë korrik gushtator janë muajt që Vlora ka lëvizjet më të mëdha të pasagjerëve, ose si të thuash janë rreth 50-60% të gjithë numrit total. Kështu që ky është muaj i parë i këtij viti. Të krahasojmë korrikun e 2019-s me korrikun e këti viti jemi po në të njëjtat shifra.
Përsa i përket përballimit të fluksit përgjatë muajit korrik, Porti i Vlorës ka marrë masat në menaxhimin e situatës duke vendosur të gjithë kapacitetet e punonjësve në funksion të udhëtarëve, të cilët hynë dhe dalin çdo ditë nga ky port. Me lejimin e lëvizjes së lirë, edhe porti është kthyer në normalitet. Ne bashkëpunojmë me gjithë institucionet në port, si policinë, doganën për të krijuar lehtësirat e nevojshme. Sportelet tek ne janë 7 sportele ku ka fluks të madh, vjen gjitha në punë. Nuk është se Bjefjara vetëm sot kanë ardhur, kanë hyrë rreth 1050 pasagjerë. Gjatë fundjavës deri në sot kanë hyrë mbi 3500 pasagjerë. Në muajt e fluksit, dy tragedet e linjës kryejnë udhëtime jashtë rradhe, kjo në bazë të prenotimeve. Në mes të sezonit turistik, shumica e shqiptarëve kanë zgjedhur të pushojnë buzdetit. Të pakt janë ata që preferojnë turizmin malor në këto ditë të nxehta. Ndryshe ndodh me turistët e huaj që janë më të fokusuar drejt malit. Ndërkohë qyteti i Korçës këtë vit ka pritur shumë prej tyre. Natë me makinë, shkoni bashkë. Korça është duke u përballur me mungesën e turistëve vendas, të cilët duket se e kanë haruar riuglindjen këtë sezon veror. Besnik janë turistët e huaj, të cilët shprehen të surprizuar nga mikpritja korçare. Sezoni turistik gjatë verës bën që pjesa më e madhe e pushuesve vendas të zgjedhin detin. Korça ofron tjetër turizëm, të cilin e preferojnë të huajt. Në lidhje me turistët vendas ka mungesë, normal. A duke qenë sepse edhe Korça nuk ofron të njëjtin turizëm me Bregdetin. Për turistët e huaj duhet të themi që ka rritje të numrit, duke marrë parasysh dhe lehtësimin e masave të pandemisë dhe gjithçka tjetër. Të huaj ka pasur gjithmonë që vinë, vizitojnë Korçën. Pastaj është kjo pjesa që shumica viziton vendet bregdetare në këtë kohë, kanë shumë pjesë qefën. Pjesën e detit, Korça ka të pjesën e emigrantëve tuaj që vijnë tani, kanë qefat e qetësinë e Korçën, kulturën e Korçës. Turistët që kanë ndërtuar në Korçë janë, mos them shumica të huaj, të pakët janë turistë shqiptarë. Turistët e huaj e zgjedhin Korçën për disa arsye, më kryesoria është qetësia që fal qyteti dhe fshatrat piktoreske. Unë vi nga Belgjika me të dashurën, e duam Shqipërinë, sidomos njerëzit këtu. Janë shumë të sjellshëm, na kanë ndihmuar shumë. Unë isëm nga Belgjika, pastaj në Vjenë, Beograd, në Bari e tani në Korçë. Na e rekomanduan miqt, erdhëm me transport publik, përdorëm tren dhe autobus. Jam i surprizuar nga mikpritja juaj dhe është një vend që t'jep shumë relax, më pëlqen më shumë se deti. Vitin e kaluar në Korçë u akomoduan rreth 90.000 turist në 111 hotelet që ka ky qytet. Kalem në të tjera zhvillime, Ballkani Perëndimor nuk mund të ketë një datë për antarësimin e Bashkimin Evropian për shkak të problemeve të brendshme të pasgjithura dhe pengesave të paparashikuara. Për Pierre Mirel, në Europë ka pak vullnet politik për antarësimet e reja, pasi situata është e pasigurt. Disa shtete antare të Bashkimit Evropian i druhen antarësimeve të reja nga frika se vendet mund të shndërrohen në demokraci jo liberale dhe të bëhen aleat të Viktor Orban. Pierre Mirel, një nga drejtorët më jetgjatë të zgjerimit në Komisionin Evropian, thotë se mund të ketë pengesa të paparashikuara gjatë procesit të negociatave. Sa kohë do t'i duhet Serbisë të zgjidhë çështjen dy palëse me Kosovën? Askush nuk e priste që Bullgaria do të vendoste veton për Maqedoninë e Veriut dhe ndoshta nuk mbaron me kaq. Në Maltëzi, kryeministja Abazovic thotë se ka vullnet për luftën kundër korrupsionit, por nëse ai e bën këtë, qeveria mund të rrezohet. Mirel thotë se sheh pak vullnet politik në Serbi dhe Bashkimi Evropian nuk e ka të lehtë të veprojë kur mbështetja që presidenti Aleksandar Vučić mori në zgjedhjet e fundit ishte aq e lartë. Megjithatë, Mirel nuk sheh as në Europë një vullnet të ri politik. Do kisha dashur të thoja po, po gjërat kanë ndryshuar. Së pari, situata ekonomike nuk është e mirë, kryesisht për shkak të luftës në Ukrainë. Së dyti, çështja e emigracionit nuk është ende e mbyllur. Mendoj se do të ketë përplasje apo mendime të kundërta midis lindjes dhe perëndimit në muajt e ardhshëm. Mirel ngre pyetje edhe me vijimsinë e reformave në Shqipëri. Ai thotë se vendet anëtare duan të shohin progres, por polarizimi i lartë i politikës dhe të tjera çështje të brendshme të vendeve pamundsojnë dhënien e një date të mundshme antarësimi.
Presidenti Mali të Zi Milo Djukanovic tha se iniciativa për bashkëpunim rajonal Ballkani i Hapur është shumë kontroverse, sepse është një skenar alternativ për të ardhmen e Ballkanit perëndimor jashtë Bashkimit Evropian. Ai vlerësoi se autorët e kësaj ideje synojnë zhdukjen e Bosnjë-Hercegovinës, Mali të Zi, Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut dhe shtoi se një gjë e tillë do të çonte rajonin në luftë dhe një farë genocidi. Serbia ka pasur një rol hegemonik në Ballkanin perëndimor për dy shekuj, i cili është i mbështjellë në mënyrë transparente në shqetësimin e Beogradit zyrtar për kërcënimin e serbëve në rajon. Presidenti Djukanovic foli edhe për qeverinë e kryeministrit Dritan Abazovic, për të cilin tha se do të gjykohet nga votuesit, gjykatat dhe historia, nëse ai ndjek një politikë që është kundër interesave të Malit të Zi. Politikani Mehmet Zenka thot se ideja e Ballkanit të hapur nuk mund të realizohet pa Malin e Zi, Kosovën dhe Bosnjën. Për Euronews Albania, ai deklaroi se qeveria shqiptare ka hyrë një aventurë dhe nuk ka sqaruar qytetarët se çfarë fitojnë nga ky projekt. Ideja e Ballkanit të hapur pa Malin e Zi dhe pa Kosovën nuk ishte realizueshme dhe pa Bosnjë-Hercegovinën. Shqipëria ka hyrë në këtë aventurë pa ja spjegu popullit në mënyrë analitike ku ish interesi i Shqipërisë që tjetë për një Ballkan të hapur, interesi ekonomik dhe politik. Këtu do t'i prezentohet popullit shqiptar pikës pari, masi që Shqipëria ish një nër iniciator të kësa, një nër përkraksit e partë të kësa ide të Ballkanit të hapur, që t'i spjegohet popullit ku gjindhe këtu interesi i Shqipërisë. Në fundit ku gjindhe këtu interesi popullit shqiptar. Kuvendi Maqedonisë së Veriut ratifikoi me 103 vota pro dhe 2 kundër protokollet për antarësimin e Republikës së Finlandës dhe Mbretërisë së Suedis në NATO. Kjo është hera e parë që kuvendi ratifikon protokollet e vendeve të reja që aspirojnë antarësimin e aliancë, pasi u bë zyrtarisht antar me 27 mars të vitit 2022. Kryeministri Dimitar Kovacevski dhe antarët e qeverisë thanë se përkrahin haptazi iniciativën e Suedis dhe Finlandës për antarësim. Rusia vendosi ndërprerjen e mëtejshme të furnizimeve me gaz për Gjermaninë dhe shtetet e tjera europiane. Kjo bëri që çmimi për këtë produkt të rritet akoma më shumë. Çmimet e gazit kanë arritur në stratosfer pasi Rusia ndërpreu furnizimet për Gjermaninë dhe vendet të tjera të Europës qendrore. Çmimet janë rritur me thuajse 2% mbi rekordin e arritur pasi Rusia pushtoi Ukrainën. Kritikët akuzojnë qeverinë ruse se po e përdor gazin si armë politike. Rusia ka ndërprer furnizimet përmes tubacionit rrjedha e veriut 1 drejt Gjermanisë, impiant që tashmë operon me më pak se 1/5 e kapacitetit normal. Përpara luftës në Ukrainë, Gjermania importonte thuajse gjysmën e gazit të saj nga Rusia dhe shumica vinte pikërisht nga rrjedha e veriut 1. Firma ruse e energjisë Gazprom e ka justifikuar ndërprerjen e fundit duke thënë se kishte nevojë për mirëmbajtje në një turbin. Qeveria gjermane gjithsesi thotë se nuk ka asnjë arsye teknike që të kufizohet furnizimi. Ukraina e ka akuzuar Moskën se po hap një luftë gazi kundër Europës dhe se ndalimi i furnizimeve po shkakton terror te njerëzit. Kompania aerore gjermane Lufthansa ka anuluar rreth 1000 fluturime pasi punonjësit kanë hyrë në një grevë një ditore për shkak të kushteve të vështira të punës. Stafi Lufthansa hyrë në një grevë mbarkombëtare në Gjermani, e cila do të zgjasë deri në orën 6 të mëngjesit të sejintes. Kompania aerore ka anuluar më shumë se 1000 fluturime për shkak të ndërprerjes së punës dhe janë prekur rreth 134.000 pasagerë. Lufthansa njoftoi se ka anuluar 678 fluturime në aeroportin e Frankfurt dhe 345 në Munich. Linja aerore pret që të ketë ndikime edhe në aeroportet e Berlinit, Bremenit, Kölnit, Düsseldorf, Hamburgut, Hanoverit dhe Stuttgartit. Sindikata e Shërbimit Verdi ka bërë thirrje për grevë duke kërkuar paga më të larta dhe lehtësime për rreth 20.000 punonjës. Sindikata ankohet për kushtet e vështira në aeroportet gjermane. Lufthansa e cilëson grevën të parësueshme. Kompania paraqiti një ofertë me rritje pagash, por sindikata e kundërshtoi duke thënë se ishte pamjaftueshme. Grevat dhe mungesat e stafit kanë detyruar disa linja aerore të anulojnë mijëra fluturime dhe kanë shkaktuar rreth të gjata në aeroportet kryesore, duke zhgënjur pushuesit të hetur për të udhëtuar pas bllokimeve të përjetuara për shkak të Covid. Ndërkohë fjalimi i kryeministrit hungarez Viktor Orban mbi racat e përzierë ka shkaktuar reagime të shumta pas deklaratës, është dorëhequr edhe një nga këshilltarët e tij më të ngushta.
Të shumta shkaktoi fjalimi i kryeministit hungarez Viktor Orban, kur gjatë fundjavës u shpreh se racat europiane dhe ato jo europiane po përzihen Europën perëndimore. Ahol az európai népek. Ekziston një botë ku popujt evropian janë të përzier me njerëz nga jashtë Evropës. Kjo është një botë me raca të përzierë, por ne kemi veten tonë ku popujt nga brenda Evropës përzihen me njëri tjetrin. Një deklaratë e tillë, e cila sipas dhënësve të kryeministrit është keq interpretuar, shkaktoi reagime tek forcat politike. Dëgjuam një fjalim të përshtirë, të neveritshëm, nazist. Është shqetësuese se si një kryeministër i Hungarisë, një politikan qenie njerëzore, duhet të mbante një fjalim të tillë. Fjalimi pati jeho në Rumani, aty ku mbajt. Ministri janë shtëmërmonit se sojtë papranueshëm, dërsa eurodeputetja socialiste Carmen Avram u shpresë se kështë dëgjuar fjal të ulta dhe të frikshme. Disa nga ata që protestojnë kundër qeverisë, thonë se Orban po përpiqet të largojë vëmendjen nga fështirësitë ekonomike. Unë mendoj se ishte një karem, nuk ka të bëj me atë që ai ndoshta mendon. Për fjalimin e liderit ultranacionalist reagoi edhe partia satirike. Kjo është e vërtet. Sepse e pranoj që kam 3 javë që jam takuar me një ari, dhe tani nuk kam guxuar as të flas me të, kështu që nuk dim si ta vazhdojmë lidhjen tonë. Ne do të flasim për këtë javën e ardhshme. Pas fjalimit të cilësuar nazist, ka dhënë dorëheqjen edhe një nga latet më të ngushta të Viktor Orban. Për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin e Euronews.pl në App Store dhe Google Play. Pamjet pa koment vin nga yrat e Turqisë, ku mund të shihni anijen majestik të fundosur në kohën e luftrave të Çanakales. Ju ftoj të ndiqni këto komente, ndërkohë bashkë ndajemi këtu. Thank you.